Kryeministri Edi Rama ka zbritur sot në jug të vendit ku ka inspektuar disa punime në zonën e Tepelenës dhe Gjirokastrës. Rama ka parë nga afër punën që po realizohet në ndërtimin e tunelit të Skarficës, një nye lidhse e rrugës Skardhi që del vin sipas standardeve më të larta, e cila shkurton distancën me 3 orë në rrugën nga Tirana në Sarand. Kryeministër, ndodhemi atëherë në tunelin e Skardhiqit. Kemi qenë këtu në 10 gushtin e vitit kaluar, në ditën kur nisëm punimet në kantier. Sot jemi në 50% të volumit punimeve, për shkak edhe të gjeologjisë të mirë që kemi hasur, por edhe të gjithë angazhimit që ka pasur kompania, punimet kanë ecur shumë mirë dhe përfundimi i kontratës është 7 gushti i vitit 2022, pra për 12 muaj, por unë besoj që për sezonin tjetër loti 7 i rrugës Skardhiq-Delvin, që është ky tunel, do të jetë i gatshëm për të bërë aksesueshëm nga gjithë drejtuesit e automjeteve. Duhet thënë që e gjithë vepra ka 8 lote. Loti i parë, i dytë dhe i tretë janë përfunduar tashmë. Loti i katërt është ai që sapo po shkuam, i pesti dhe i gjashti janë diku tek 75-83% e punimeve të përfunduara. Dhe në ndërkohë, loti i 7 është ky që po vizitojmë sot. Loti i 8 është përforcimi i skarpatave, të gjitha pjesët e sigurisë rrugore dhe gjithçka tjetër që duhet bëjmë për të përfunduar gjithë projektin, pra të 33 kilometra, dhe janë në fazë projektimi për momentin. Kështu që shpresojmë që vitin tjetër në hapjet e sezonit, duke përparuar pak edhe më shpejt, pra se që parashikon kontrata këtë segment për lotin e 7, ne ta dorëzojmë për akses të gjithë drejtuesve të automjeteve. Është i qartë dhe të gjithë e dimë rëndësinë e kësaj rrugë, e kësaj vepre. Shpjegojmë diçka, tuneli është i gjatë 1316 metra. Siç thash, punimet kanë ecur dhe kanë përparuar shumë mirë. Jemi në 35 metrat e fundit, nga hyrja veriore është ecur më shumë, rreth 800 metra, dhe në ndërkohë ne kemi 35 metra që parashikojmë që të mbyllim brenda javës së ardhshme. Kemi gjithë mbetur 35 metrat e fundit që me pak sforcim kompania na ka premtuar të hapi brenda javës së vjen, ndërkohë kemi ngrallë tunelin e emergjencës i cili 670 metra dhe deri tani janë hapur mbi 300 metra dhe atje. Ka jemi duke ecur goxha mirë. Vet tuneli ka një gjerësi 11 metra dhe një lartësi diku ke 7 metra. Që të shërbej për gjitha tipologjit e makinave që të kalojnë, për përballuar një fluks me dy korsi vajtje ardhje, dhe kemi fati madh në këtë moment kemi që kemi qëlluar informacion gëlqërorësh, i cili ne ka ndihmuar shumë për tesur, pra kemi jetë minimalisht 13 dhe 17 metra në ditë nga të dyja seksionet për të kapur këtë ritëm pune që kemi sot. Ndërkohë që rrugët të lidhse, pra me segmentin e 4 dhe segmentin e 6, edhe ato janë hapur traset pra nga dyja krahët dhe jemi tani drejt përfundimit pra të dy pjesëve që lidhin gjithë segmentin, pra tunelin me lotin e 4 dhe lotin e 6, nuk parashikojmë që të ketë problematika tjera, pra jemi në një fazë që tashmë të papritura nuk do të kemi dhe shpresojmë shumë shpejt që gjithçka dorëzohet ashtu siç duhet. Temla tuneli i emergjencës është rreth 670 metra, i cili është pjesë e detyrimeve që ne kemi për të përmbushur për shkak të sigurisë rrugore, duke qenë se ky është një tunel më i gjatë se 1 km, pra është 1.3 km në total. Gjeologjia, siç e thash, në këtë rast na ka ndihmuar shumë ndryshe ta zëm nga tuneli i Murizit, i cili ne ka krijuar mjaft probleme edhe për shkak të burimeve nën ujore që zona e Tiranës ka. Kjo është një gjeologji e mirë që na jep shpresë, por tashmë ne kemi një studim për sa i përket pjesës së tunelit Llogaras, një gare e cila përfundon në 28 korrik, që duke pasur parasysh që flasim për të njëjtën formacion pak a shumë dhe të njëjtën vargmal, tashmë duke e parë edhe në praktik, kemi shpresë që edhe në tunelin e Llogaras puna do të ecë më kaq mirë sa në tunelin e Skarficës për shkak të të formacionit gëlqëror dhe mungesës së burimeve nën ujore, të cilat janë ato që na krijojnë kryesisht problemet për sa i përket tuneleve. Duhet thënë që kompanitë shqiptare tashmë e kanë një eksperiencë të mirë në ndërtimin e tuneleve. Kemi pasur disa vepra kohët e fundit që janë dorëzuar,
dhe sigurisht edhe makineritë dhe pajisjet që ata disponojnë sot e mundësojnë që të ketë përparime të rëndësishme ashtu siç e pam pra që brenda 12 muajve kemi pasur një vepër pothuajse dorëzuar vetëm 35 metrat e fundit dhe besoj që javën tjetër ne do të kemi një inspektim tjetër këtu për të parë edhe momentin e lidhjes të të dy krave. Ja, siç më është që tani jemi në fazën e fundit të mbylljes së gjithë rrjetit projekteve për Gjirokastër, Tepelen, Përmet, Hersek, Korç dhe sezonin e ardhshëm vjen një platformë komplet tjetër turistike edhe pa diskutim edhe nga rrëpamje ekonomike gjithë kjo ndërhyrje masive do sjellë investime në agroturizëm, investime në blegtorin, bujqësi edhe i kjo një perspektiv të sigur gjithë zonës, pa llogaritur pastaj edhe pjesët e brendshme të qyteteve që vazhdojnë të rilindin edhe të bëhen të aksesueshme për turistët gjithmonë më shumë. Është zonë shumë panoramike dhe rruga dhe pra kishe bën një trek sa Rama dhe Gjirokastër në bashkë dhe Gjirokastër shumë e fituar nga kjo rrugë dhe me zikë presim në fakt ta bëjmë realitet. Shumë mirë. Më tej kreu ekzekutivit shqiptar u ndal edhe në rrugën Dukaj Sinanaj që lidh Tepelenën me Vlorën, e cila tashmë ka përfunduar 75% të volumit të punimeve. Jemi në aksin Dukaj Sinanaj, një aksi rëndësishëm përsa i përket lidhjes të bashkisë Tepelen me bashkinë Vlorë. Tu kemi një ecuri shumë të mirë, kemi nisur punimet në dhjetor të 2020-s dhe tashmë 75% e të gjithë volumeve të punimeve janë përfunduar. Ka mbetur edhe një pjesë e vogël e cila ne mendojmë që do ta mbyllim brenda afatit kontraktual që është fundi shtatorit apo jo. Ky është një investim rreth 3.7 milion euro, 14.5 kilometra. Kjo është aks i rëndësishëm mjaftueshëm, e kemi parë dhe gjatë rrugës kur vinim, për të gjithë batët apo ramele që kenim të zonë, të ngritura tashmë, edhe me fondet bashkimit evropian, edhe Bujtina dhe zona të tjera të cilat frekuentohen tashmë jo vetëm nga shqiptarët, por dhe vizitorët e huaj gjatë sezonit turistik. Vizit, një detaj teknik që duhet dim? Rruga është 14.5 km e gjatë. Kemi një gjersi që ndjek gjumën e gjithësuse të rrugës, e ndërtuar nga italianë në vitin 1920. Është 4.5 metra e gjërë. Kemi kuneta nga dyja krahët për qarkulluar ujrat e shiut. Kemi dy shtresa asfaltike që për ta bërë rrugën më të qëndrushme gjatë kohës dimit, që janë 6 cm dhe 4 cm asfalt të betonit. Kemi kryesisht tombino që ruajnë gjurmën e tombinove të vjetra, por vetë sa i munduar që ruajnë edhe gjurmën e vjetra dhe muret karakteristike. Po shkojmë çik më sipër, muret anësore të rrugës i kemi ruajtur me gurë siç kanë qenë në kohën italianit. Dhe tombinot pashtu i kemi munduar të bëjmë me gurë dhe me betone që të ruajnë pashtu. Pra përveç përmirësimeve që bëjmë rrugës, bëjmë edhe një ruajtje identitetit që ka pasur kjo rrugë në kohën e vet. Është rrugë me një gjurmë të shtrirë përgjatë gjithë jugines, ka një tërësi të mirë, pra nuk mban ujëra gjatë kohës së dimrit dhe gjithashtu ka fatin e madh që është një zonë shumë bukur për të ecur dhe për të bërë një rrugë përveç rrugë funksionale për zonën e Bregut këtu edhe për dalë në Vlorë, po gjithashtu dhe një rrugë që ka një pamje shumë bukur siç është bypassi i Vlorës që ka dhe ai bukurinë e vet. Ndërkohë dhe kemi xhepat për të bërë shkëmbimin e automjeteve çdo 250 metra apo jo. Domethënë kjo është një rrugë ku nuk mund parakalohet, bëhet vetëm shkëmbime dhe kjo është diçka që duhet të thënë. Dhe sigurisht si çdo aks i ri do jetë nën kujdesin e policisë të shtetit për disa kohë derisa drejtuesit e automjeteve të mësohen me kushtet e sigurisë kësaj rruge dhe me kërkesat që ka për të qenë në konformitet pasi gjithmonë akset e reja edhe për shkak të cilësisë, domethënë që tashmë kanë janë ftuese për shpejtësim, por kjo nuk duhet ndodhi. Këtu ka disa parametra sigurie, janë xhepat që ndrojnë drejtuesit e automjeteve dhe duhet respektuar edhe kjo. Gjithë kjo zonë tani, kjo nuk është një rrugë që lidh një fshat apo një rrugë që lidh një krahin gjithë krahin e Lopsit. Për pa kilometra tash ne nuk kemi në urt kryq, lidhemi edhe me malsinë e përvelesit ka lënë një çfarë. Ata që na ndjekin shpesh herë bien pre ides që
rrugët turistike janë të ngushta, duhet jenë më të gjëra, në fakt jo. Rrugët turistike nuk duhet jenë më të gjëra, rrugët turistike kanë parametrat e tyre të njëjta në gjithë Evropën, që nga Zvicra në Francë dhe kudo, pasi nuk kanë prezencë trafiku intensiv dhe mundsojnë atë lëvizje që është lëvizja e nevojshme në akset turistike. Ajo që ka rëndësinë në tjetër është që tani gjithë këto akse që janë duke u lidhur më në fund e kthejnë të pëlenë nga i gjithë falso që ishte në një në një pik distribucionit lëvizjes për turistët, qofta ta që vinë nga Juglindja për mes Gjirokastrës, qofta që vinë nga Perëndimi për mes Tiranës, qofta që vinë nga Jugu për mes Sarandës, dhe e gjitha bëhet një paket fantastike e re turistike që zbulon një pjesë Shqipërie që edhe njerëzit që e njënin e kishin braktisur gjithmonë më shumë. Pa llogaritur edhe ekonominë e turizmit edhe agroturizmin edhe gjithë prodhimin blektoral e tjere tjere. Kjo zonë, nga i zonë produse ushqimeve më të shishme të malësisë të jugut, që braktise dhe që vetëm dietonte pra pjesë që vazhdonte dietonte këtu, po te tani në një pik furnizimi për gjithë turizmin e pronderit poshtë, që nga Vlora deri në Mar e deri në Borsh. Një ndalesë të shkurtër Rama ka bërë edhe në segmentin e përfunduar Salarin i Vic, që së bashku me segmentet të Bënç Lekdush, Gusmar Kuçi dhe lotin e tretë të rrugës së lumit të Vlorës, që përfundojnë të gjitha në pranverën e ardhshme, do të lidhin tepelenën e përmetin me bregun e Jonit përmes një pjese të mahnitshme ende të pazbuluar të Shqipërisë. Kemi përfunduar është rruga 13 km që lidh Salarin me Nivicën. Faktikisht është vazhdim i lidhjes edhe të fshatrave më tan të Lopsit, ku janë edhe 6 fshatra. Lidhim së bashku me këtë deri në Nivic. Kemi ecur me rrugën nga Kuçi në Gusmar, domethënë nëse vazhdojmë këtë rrugë jemi deri në Kuç me asfalt. Dhe vitin tjetër që përfundon dhe loti i tretë i lumit të Vlorës, shkojnë të gjitha këto fshatra deri në Qeparo me rrugë të shtruar të funduara. Kemi 1 km se jemi duke investuar edhe projekt në Lucit. Një kosti të në zonë e dorësit projekt në Lucit. Po të zonë të shvejnë në Lucit? Po pa tjetër, kanë kërë të kam një shumëtër. Pa pa. Kura? Po kishtë e këtërë dhe pandemis. Shtatorën të tërë? Përstoj shtatorën të tërë, ta duhet. Gjithashtë të përshë e kemi. Duar të në turistët të kërë? Ka fëtuar. Ka fëtuar dhe gja. Kemi rrëtë 15 vëtina, vetëm në kolëtës. Si në fshatit dhe kemi lënë në këtë momente, po patjetër. Është bërë gjithë kështu. E gjitha komplet në spas. Edhe në anën e Kuçit kemi lënë prapë 10 km që ka lidhje prapë me ujësjellsin dhe atje jemi duke lidhur kontratën për ujësjellsin dhe do presim pak kohë, por që gjithçka ku kaluam tani është duhet të asfaltuar. Super. Ky është edhe loti i fundit që kemi pasur, ka qenë shumë periudhë gjatë që kanë pasur ndërprerje kjo zonë me pjesën e Tepelenës. Është 5.5 metër me gjithë ansoret, domethënë bankin dhe punet 6.5 metër, është komplet me gjithë sinjalistikën e duhur,
me guardrela, është me një standard shumë shumë të mirë. Super. Është pjesa që kemi bërë dhe para disa muajsh, ku e bëm të njëjtën gjë që ishin komplet në një gjendje tjetër rrugët, dhe tani kemi ardhur në përfundimin e tyre, sipas kontratës. Super, super. Super. Tani duhet promovuar turizmin këtu. Po për që se kush vjen e shef mahnitët dhe vjen prapë. Por duhet promovuar që njerëzit ta përdorin këtë rrugë që të vinë dhe të shijojnë një gjë të jashtëzakonshme. Çdo fundjavë nga 500 deri në 600 turistë vinë lart në zonën e Kuvendit. Ka gjithsesi një iniciativë personale edhe të atyre që kanë baxha apo stane që e kanë kuptuar që është momenti verdi për t'i kthyer në bujtina edhe në formën thjeshtë, edhe turistët gjen rrugë. Hello. Good. Where are you from? Everything is great. Amazing. From Czech Republic. Czechia. I'm from Czech Republic. Hmm? You like it? Yes, yeah. Very much. Very good. Thank you. Let me to introduce the Prime Minister of Albania. Thank you. That's very nice. Në vizitën e tij Kryeministri Rama u ndalë edhe në kalane Alipan Shtepelenës, e cila çdo ditë po del në dritë duke u kthyer në një atraksion si dhe burim fitimi për komunitetin Tepelenas edhe për ekonominë kombëtare. Këtu ishin gjithë ato. Këtu ishin. Momentin është aty. Po pa, aty ka qenë. Aty po as nuk duki, sepse e gjitha kishte mbushur me ndërtime. Njëra më e shëmtuar se tjetra, që se ju kujtohet në vizitën e fundit që kemi bërë para fix një viti, do u pastrua e gjitha dhe do jetë pjesë shtetërore me një pamje fantastike edhe mbi mal, por edhe tani lejon ta bëjmë kalan, ashtu siç kishim në plan, si një lloj qendre turistike komerciale. Edhe nxjerr në pa edhe gërmimet deri në fund në rrëz të murit kalas. Ndërkohë ka mbaruar dhe pjesa e lotit të dytë që është pjesa e gjithë infrastrukturës së brendshme të kalas, me rrugët, me ndriçimin e kanalit dhe po mbyllet projekti për pjesën e tretë të rikualifikimit që janë fasadat e objekteve dhe krimin e pjacave sheshëve të vogla për në kalas për t'i kthyer në vend të tyre. E gjitha kjo që sapo lan pas është ajo çka nuk e betonin njerëzit deri një vit më parë. Dëshim të falë, do? Absolut. Ami jemi të ka jo të projekti restaurimit brëndshim. Ajo për vetë të do t'japë vetë vetë objekte vetë kalazë. Po edhe bashkisë të pëllën të ardhurë shumë. Po kemi të duar me të falë, sa bërë koma? Projekti është në përfundim. Jemi marrë dojnë me shefen, projekti është në përfundim, tani. Ajo që të tuaj se kam baruar është pjesa e infrastrukturës, pra rrugët publike, nga ato gardet që kishin zënë gjithë hapsirat dhe ishte pa mundur të kaloje me ndryqim infrastrukturën në tokësore, praktikisht tani janë hapur. Nga bënë më shkërëve, pa zërë, no? Ka ishte këtu, po? Bile me abdajtasin përfunduam edhe qytetorin e lumit, lungo lumit, të mine. Të lungo mare kësumë. Bërë ndërtimi i urës kalit,